Prej tre ditësh, i madhe i vogël shtronditur nga vrasja makabër e një nxënësi 14 vjeçar me thik nga një adoleshent tjetër. E gjithë dinamika e tragjedisë nxjerr pa kërcënimin permanent me të cilin jetojnë të gjitha familjet që rrisin fëmijë në botën e sotme, ku rrjetet sociale dhe posaçërisht TikToku apo Snapchati thithin për ditë në labirintet e tyre fëmijët tanë qysh moshat më të vogla. Autoriteti i prindërve dhe i mësuesve, si e gjitha përpjekjet tona në familje apo në shkollë për edukimin e fëmijëve, sfidohen orë çast nga bota paralele e këtyre rrjeteve, ku s'ka asnjë filtër, asnjë mbrojtje, asnjë stimul pozitiv në mbështetje të këtyre përpjekjeve, dhe ku jo vetëm edukimi, po deri edhe shëndeti mendor i më të vegjëlve dhe i adoleshentëve vjen seriozisht në pikpyetje. Këto janë të vërteta të thjeshta, me të cilat nuk është e vështirë të bijem të gjithë dakord si prindër apo si qytetar dëshmitar të shoqërisë të kohës të botës sotme, ku garantimi i sigurisë së fëmijëve është përparësia e përparësive tona. Por nuk janë po kaq thjeshta përgjigjet e duhura në këto kushte, kaq sfiduese, kur shumë shtete po përpiqen të vendosin filtra mbrojtës, por ende pa ndonjë rezultat domethënës. Ndërkohë çdo prind është dëshmitar i faktit se presioni i tërheqjes së fëmijëve ndaj ekraneve të smartphone-ve bëhet gjithnjë më i përballueshëm edhe brenda vetë mureve të shtëpisë. Ne si qeveri jemi angazhuar prej kohësh në ulumtimin e kësaj problematike, duke ndjekur hap pas hapi se çfarë bëjnë vendet e tjera, por edhe në kërkimin e zgjidhjeve të mundshme për ta ulur këtë presion gjithnjë më të frikshëm. Faktikisht janë ndërmarrë iniciativa të ngjashme që nga Australia, ku aktualisht po tentohet ndalimi i aksesit në rrjetet sociale të gjithë fëmijëve deri në 16 vjeç, deri tek Franca, e cila po diskuton vendosjen si kusht të aprovimit prindërve për hapjen e një llogarie online të fëmijëve 9-15 vjeç, apo Spanja, ku fillimisht u vendos që fëmijët deri në 14 vjeç të mos lejohen të hapin llogari online, dhe së fundmi ky kufi është rritur në 16 vjeç. Por përtej këtyre përpjekjeve dhe debateve lidhur me këto nisma, problemi ende i hapur mbetet mungesa e një sistemi të zbatimit tyre si rezultat i vështirësisë në aspektin teknik që lidhet me disa faktorë, të cilët nuk është vendi t'i shtjellojmë këtu sot. Tani dilema jonë si qeveri është nëse duhet të provojmë edhe ne të ecim në drejtim të vendosjes së filtrave, kur në fakt nga të gjitha eksperiencat e tërheqshme në Europë apo përtej Europës mësojmë se efektiviteti i tyre është ende shumë i ulët, ndërkohë që stimujt e dhunës dhe rastet e bullizmit në botën online të fëmijëve dhe të adoleshentëve vetëm rriten. Apo të ndërmarrim një mas drastike për mbylljen e plot të TikTokut e pse jo të Snapchatit në territorin e Republikës së Shqipërisë. Kemi vendosur që këtë dilemë ta hedhim për një diskutim të gjerë